Zonja Limani, cila është kauza që keni me shtynë se bëni deputete? Sistemi shëndetësor, rregullimi i sistemit shëndetësor. Nëse marrni mandatin, a keni me vazhdu me qenë deputete apo keni me kalu me ndonjë post tjetër? Do vazhdoj të mbetem deputete. Cila taksa mendoni se duhet me ullë dhe cilat me urrit në Kosovë? Mendoj që duhet ullën taksat që kanë të bëjnë me shërbime shëndetësore, por me urrit nuk e di, nuk kam në që drejtë. Cilat janë tri amandamentet e para që keni me i propozu? Sigurimet shëndetësore, ligjin për sigurimin shëndetësore dhe rregullimi i sistemit shëndetësor në përgjithësi. Cilat janë tri problemet apo nevojat kryesore të komunës prej nga veni? Zhvillimi ekonomik, shërbimet shëndetësore dhe infrastruktura rrugore. A ka gjasa me ndru partin ku jeni tash? Jo. A ka gjasa me votu kundër qëndrimit të grupit tuaj parlamentar? Jo. Cili grupi diskriminuar dhe të ndjej mos shumë të përkrojnë tuaj si deputete? Gratë dhe fmitë. Qka do të bëni për përmirësimin e ambientit dhe ajrit të ndotur në Kosovë? Besoj që do i bashkan gjitën politikave të LDK-s. A jeni për apo kundër ndërtimit të termocentralit të tretë me qymyr? Për. A jeni për apo kundër djegjes së qymyrit në për shtëpi gjatë imret? Kundër. A jeni për apo kundër përdorimit të qeseve të plastikës? Kundër. A jeni për apo kundër shitjes së telekomit të Kosovës? Kundër. A jeni për apo kundër ndërtimit të autostradës së Dugazhinit? Kundër. A jeni për apo kundër shkëmbimit të territorave me Serbinë? Kundër. A jeni për apo kundër heqjes së tarifës me Serbinë? Kundër. A jeni për apo kundër ndërtimit të hidrocentraleve në Lumenj të Kosovës? Kundër. A jeni për apo kundër mbylljes së universiteteve publike nëpër komuna nëse nuk i akreditohen programet nga Agjencia e Akreditimit? Nëse nuk akreditohen, jam për mbylljes. A jeni për apo kundër monopolit në homologim? Kundër monopolit. A jeni për apo kundër martesave në mes të gjinisë së njëjtë? Është zgjidhje e gjinies. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër kuotës për deputet nga diaspora? Kundër kuotës. A jeni për apo kundër ridizajnimit të skemës për veteran të luftës me të cilën është abuzu? Unë jam për ridizajnimit të skemës. A jeni për apo kundër heqës së kartonit të gjelbërt për diasporën? Jam pro heqës e kartonit e gjelbërt. Kush po a financën fushatën? Nuk kam përgjigje vetë. Sa vende pune i keni momentalisht dhe sa vende pune keni me imbaj gjatë kohës kur keni me qenë deputete apo ministre? Momentalisht e kam një vend punës, është jam drejtoresh dhe jam e angazhune si antare e bordit për licencimin e institucionëve private në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë. Jam e delegune prej Asociacionit të Komunave të Kosovës. Në rast se bëni deputete, a do të mbani më shumë se një vend të punës? Jo, nuk do të mbaj. Sa janë të hyrat mujore dhe çfarë pasurie keni? Është deklaruar në Agjencionin e Pasurisë, në Agjencionin Antikorrupsion. A e keni pasurinë për bashkët me bashkëshorten? Po. Herën e fundit kur jeni sëmu, ku jeni shëru, në spital privat apo publik? Gjithherë në spital publik. Ku keni me shku nëse bëni deputete, nëse sëmureni? Në publik. Fëmijët tua janë në shkolla publike apo private? Janë në shkolla publike. Sa familjari keni të papun dhe a keni me i punësu gjatë kohës që merë një mandatin? Gjithë janë të punësun, nuk do të merë me këtë qështje. Qysh keni me votu për fatin e Trepqës, me u privatizu apo me mbet në qeverisje shtetrore? Do e ndjeki politike në LDK-s. Me cilin projekt keni me kushtëzu votën tuaj për buxhet? Nuk do kushtëzoj në qo se buxheti është në shpërndon ashtu si që duhet. Cili ka me qenë projekte apo puna me cilin keni me lanë gjurëm tuaj si deputete? Mendoj që sistemi shëndetësor në përgjësi. Sa pyetje parlamentare keni me i parashtru brenda një viti? Brenda një viti, për pjesë tash është pak problematike nëse ju themë, sepse s'kam qenë asë njerë deputete. Por sa me ndonë që do t'i parashtani? Ndoshta për çdo seancë ka 5 pyetje parlamentare, nuk e di. Sa takime me qytetarë keni me i mbajt gjatë një viti apo mandatim? Unë besoj që Lipjanin do e mbaj kontaktet me Lipjanin dhe besoj që njëherë në muaj do jem në kontakt me Lipjanin. Makinat më të vjetra se cili vjet nuk duhet të lejohen të importohen në Kosovë? Mendoj që duhet të kushtohet rëndësi shumë kushteve teknike ose rregullimit teknik të makinave dhe jo shumë vitit. Sa dëgjime publike keni me iniciu në komisionet ku keni me qenë pjesë?
është sa ka nevojë. 4-5 nuk e dita në menur. A jep një dorishën e si unë gritë të akt akuzë? Absolutisht po. A e votoni rëzimin e qeverisë nëse kryeministri ka akt akuzë? Po. A e votoni një qeveri që i ka mbi 15 ministri? Jo. Sa të vëndës ministra duhet i ketë një ministri? Mendoj që dy mas shumëti. A keni me i votu për antarësim në bordet të ndërmarjeve publike dhe shëshrore njerëzit që nuk i plotësojnë kushtet për emrem? Jo. A keni me i bo transparente fondet e partisë? Po, nëse varet prej meje. A keni me i hap dokumentet apo faturat në kuvend apo ministri? Në qo se jam për mu, po.